Të zgjidhin një ushtrim të thjesht me njësime mbi përqëndrimin molar. Konkretisht, sa gram karbonat natriumi, dekahidrat, na 2CO3 herë 10 H2O, duhen marrë për të gaditur 2 liter tretësir 0,2 molare. Atëherë, fillojmë duke shkruajtur të dhënat. Nga të dhënat kemi përqëndrimin molar që shënojmë CM të barabart me 0,2 mol për liter. Kemi vëdhimin, të cilin e shënojmë me V të madhe, të barabart me 2 liter, na duhet të gjejmë sasin në gram të karbonatit natriumit dekahidrat. Duke ditur që masa molare e karbonatit natriumit dekahidrat Na2CO3 herë 10 H2O është e barabart me 286 gram për mol. Atëherë, si që shohim, kemi të dhënë përqëndrimin molar, dhëdhimin na duhet të gjejmë sasin në gram të karbonatit të natriumit dekahidrat. Atëherë, kujtojmë formulën bazë për njësimin e përqëndrimit molar, e cila, pra në rastin kur vëdhimi është i dhënë në litra, CM, pra përqëndrimi molar, është i barabart me M, pra masa në gram e substancës, për mbi M e madhe që është masa molare, herë V. Pra kjo është formula të cilën e zbatojmë për njësimin e përqëndrimit molar në rastin kur vëdhimin e kemi të shprehur në litra. Atëherë, nga të dhënat kemi përqëndrimin molar, kemi masën molare, kemi vëdhimin. Na mbetet të gjejmë masën në gram të substancës, në këtë rast të karbonatit natriumit dekahidrat, të cilin e nxjerrim nga formula bazë. Pra, nga kjo rrjedh që mëja do të jetë e barabart me përqëndrim molar herë vëdhim, herë masë molare. Atëherë, duke kryer zëvendësimet përkatëse, do kemi e barabart me 0,2 mol për liter, që shumëzon 2 liter, që shumëzon 286 gram për mol, nga veprimet përkatëse, do na dalin e barabart me 114,4 gram. Pra, sasia e karbonatit natriumit dekahidrat që nevojitet për të përgaditur 2 litrë tretësir 0,2 molare është 114,4 gram.